Bonu godi. Bonu godi. Godi. Bonu godi. Alex. Gjyqtari duhet jeti përgatitur për çdo gjë. Nëse më kanë kam qenë në objektivi, ta harrojnë se mbajnë presion për punën tame. Kaç kam thënë? Dishoni se mund të ketë ardhur për shkak detyrës? Po, po, tjetër, nëse kam qenë në objektivi për shkak detyrës, për shkak të patur ndonjë kërcënim ose presione. Tash gjyqtari duhet jeti përmbajtur dhe rezervuar, nuk jap më atë për komente. Jo, nëse keni pasur ndonjë shqetësim. Çka kam pasur më thënë, i kam thënë institucionalisht. Jeni shqetësuar për çfarë ka ndodhur? Jam shumë i kënaqur, por si jam i shqetësuar, ç'lidhje ka kjo?